Erdhi me një valixhe në Tiranë. Bamir Topi flet për pasurinë e Sali Berishës. Nëse Partia Socialiste ka marrë peng qeverinë, Partia Demokratike ka marrë peng demokracinë. Ish-presidenti Bamir Topi shprehur se nuk ka asnjë shpresë tek Partia Demokratike. Sipas tij, kjo forcë politike me në krye Sali Berishën, po i gëzohet pushtetit që sjell të qenurit në opozitë. Nëse Partia Socialiste ka marrë peng qeverinë, Partia Demokratike ka marrë peng demokracinë. Nuk kam shpresë as te Partia Demokratike as tek e djatha. Janë kthyer disa njerëz. Ka qenë një term që ne përdornim vite më parë. Aristokracia klasës punëtore. Pra, sindikatat në marrëveshje me qeverinë, në të gjitha problemet që kishte kapitalizmi, përfaqësohej nga disa njerëz që nga forcat prodhuese u zgjodhën nga punëtorët edhe shkuan në superstrukturë. Nëse ti i gëzohesh pushtetit të opozitës, atëherë ç'a je ti për mua, kur ti mua marrëzon shpresën? Kur ti gjatë kohës që njerëzit janë pa punë dhe ti demonstron standard dukshëm, atëherë kjo është një tallje e madhe. Nëse Berisha erdhi me një valixhe në Tiranë dhe sot ka këtë atë, atëherë çfarë besimi duhet të kem? Nëse ti ke besim tek ai që të ka mashtruar, je në nivel mizerabël ose është kulmi i naivitetit. I gëzon pushtetit opozitës dhe është ekuivalent me pushtetin e kryeministrin se ti ushtron presion te kryeministri. Se lëshon këtë, merr atë dhe atëherë ti je i fuqishëm. Ka dalë nga shenja ideologjike së djathës, ka dalë tek një marrëveshje që nuk është më marrëdhënie kredibilitetit. Sot në vend që të ketë një mea culpa jo vetëm për këto zgjedhje, pse ka nikur personalitete, atëherë nuk jemi në kushtet që ke një subjekt politik që funksionon mbi bazën një prone private që ta jep në administrim. Mbaje kur të them unë, ti do ikësh, ka thënë Topi.